Furkan, a mund të thuhet se kemi për qarje në lëvizje Mbesa dhe çfarë u tha në preskonferencën e cila sapo përfundoi? Po, vjen brama Salia për përqarje eventuale brenda partisë Lëvizja Besa, do të folin vetë antarët për qëndrimi oficial nga preskonferenca e dhënë nga zëdhënësi i partisë para disa qasteve, është se nuk kanë udhëtuar në Tetov për shkak të kërcënimeve që i kanë marrë nga njerëz të nën tokës. Zëdhënësi i partisë Orhan Murtezani para disa qasteve deklaroi se 64 nga gjithse 107 janë dalur këtu në Shkup dhe kanë marrë disa vendime në mbledhjen që sa përfundoi para disa qasteve. Propozoj që ta dëgjojmë deklaratën e tij, ku zotri Murtezani do ta njoftojë edhe mohullësisht se pse vendosën të ndalen këtu në Shkup e mos të shkojnë në mbledhjen në Tetov. Me këtë rast, postierash në këtë mbledhje të Këshillit Qendror u diskutua për përgjegjësinë e kryetarit të Lëvizjes Besa për rezultatin zgjedhor në zgjedhjet lokale. Përgjegjësia për bllokimin 2 mujor të organeve të lëvizjes nga kryetari, por edhe shkelja e statutit të Lëvizjes Besa nga ai. Për këto arsye, sot Këshilli Qendror i Lëvizjes Besa në mënyrë unanime e vendosi shkarkimin e Bilal Kasamit nga detyra e kryetarit të Lëvizjes Besa. Po, Salia, si që e dëgjuat edhe nga vetë përfaqësuesi i Lëvizjes Besa, kryesia ka vendosur që ta shkarkoj kryetarin Bilal Kasami. Do të presim se cili do tjetë qëndrimi apo hapi jashtëm i zotrit Kasamit pas këti vendimi. Përveç asaj, kryesia qendore vendosi që udhëheqës i Komisionit për Organizimin e Kongresit të jetë Nexhmedin Kahremani. Në të njëjtën kohë, profesori Kahremani do të jetë edhe përfaqësuesi i Lëvizjes Besa deri në Kongresin e partisë. Deri tani për tani, nga të themi shumica e delegatëve këtu që janë në Shkup, thonë që 24 shkurti mbetet data e Kongresit. Mirë po, asgjë nuk është e sigurt. Salia? Na u diskutua diçka në lidhje me, do me thonë, me dorheqjen e Zeqira Ibrahimit nga pozita në kryetari të Lëvizjes Besa? Dorheqja e zotit Ibrahimit nuk ka qenë pikë e kësaj mbledhje, mirë po në bashkëbisedim me zotrin Ibrahimi, ai konfirmoi se mbetet në dorheqjen e tij dhe është definitive. Faleminderit për këtë lindje drejt për drejt, Furkan, ndërsa ne vazhdojmë më tej.